Jemi kthyer sërish në studio në këtë pjesë të fundit kur do flasim për sport dhe un kam kënaqësinë të kem në lidhje Skype trajnerin e Egnatias, një emër i njohur i futbollit dhe i trajnimit në Shqipëri, zotin Gugash Magani. Zotin Magani, faleminderit që u bashkuat në zona 0. Urime një herë për Egnatian, është le të themi hirushja e këtij kampionati ku të gjithë ka qenë surpriza për shumë nga ne. Dhe progresime për punën tuaj. Po do doja të nisja me një vlerësim tuaj për 8 javët e para. Kanë qenë këto për te pritshmërive apo kështu e prisnit? Faleminderit për ftesën. Në fakt mendoj që në një farë mënyrë jemi te pritshmëritë, gjithsesi unë nuk jam shumë i kënaqur me pikavrazhjen sepse në fillim fare gjatë analizave që bën u bënin edhe në për studiot televizive, por edhe nga specialistë ndryshëm. Tre skuadra ishim për në kategoritë parë, direkt. Pra ishim ne, ishte Skënderbeu dhe Kastrioti. Unë mendoj që të 10 skuadrat janë shumë të forta dhe do të shikoni surpriza gjatë rrugës, jo nga ne, sepse ne nuk kemi surprizë, po nga një skuadrë tjetër që mund tjetë më lartë se sa këto skuadrë që pretendojnë titullë. Shumë e saktë, dhe me që qëndrojmë pak tutë, dhe duke marrë konsiderat që keni një eksperiment gjatë si trajnjere, e thatë veç që 10 skuadrat janë ndryshë nga kjo renditje, të ndojët ndalishe pak të kjo kampionat, është folu shumë që është më i luftuar i viteve të fundit, ju si e shini këtë? Po, është vërtet, është një kampionat shumë i fort. Ju shikoni, i keni parë dhe vetë që nuk ka shumë diferenca. Unë mendoj që diferencën e bën ajo vlerësimi kundërshtarit dhe qëndrimi gjatë gjithë kohës në ekuilibra taktik dhe psikologjik, duke qenë rrugë dhe balancat, pastaj dhe merë dhe rezultatit. Kërë shikoni dhe themi, ju tha, oke, është vështirë, po, kush është laji që është ekip që është me një marsh më shumë se 9 të tjerët? Dhejnë këtë moment e fasë. Do të veçoja 3-4 skuadra që janë një marsh më shumë se sa tjerët. Përsa i përket pikve, me ndoj që Tirana meriton vendin që ka të shi për momentin në tabelën klasifikimit, por më sarën që skuadrë shumë e mirë është dhe Vllaznia që ne u përbalëm dje, që barazuam dje, në fakt unë nuk ishe i kënaqur dhe pse Vllaznia pjesë e dytë ishte më mirë se sa ne, por mënyra se si psuam, mendoj që do të kishim marrë diçka më shumë, që se si ajo ka ikur dhe do të analizojmë gjithçka për këtë. Pastaj do të veçoja pa diskutim dhe Kuksin që është skuadër shumë e mirë, sepse ne përveç se Dinamos me gjithë skuadrat tjera jemi ndeshur dhe kjo është një opinion para prake jemi. Një kutë, ndalim pak të dore një opinion të uajnë për, oke, Laçi e rimori vetën, sepse në fillim isha në fund të renditit, se Laçi është një ekip simpatik, por Partizanin, qëfar përndodhë në Partizanin, dojë një vlerësim të uajnë si specialist i futbolit dhe i trajnimit, qëfar përndodhë me këtë Partizan? Në fakt, unë nga ndërtuar Tiranën, në Tiranë, kanë qenë dy derbet fuqishme, ku kam qenë në trajnjer, tashi është ështëuar dhe Dinamo, që dhe Dinamo është një skuadër me shumë histori, dhe ajo çfarë është problematika me madhe është, derbi është Tirana-Partizani, që edhe tifozët e Tiranës dhe tifozët e Partizani duan fitore. Dhe një duka kjo mendoj që u kryua ajo pjesa e trystins tek lojtarë dhe trajnjeri, dhe unë mendoj që Partizani ka bërë shumë mirë që i ka besuar prap Dajës, është një trajnjerë, unë e kam kolegë, është një trajnjerë që mendoj që e bërë në mirë sa tjerët, paktën ke Partizani, që ku është ke Partizani. Dhe e shikoj Partizani dhe Laçin si skuadra që gjatë gjithë kohës kanë objektiva konkrete, pra që futën kampionat, për të marë më të mirën, pse jo dhe kampionë. Qëndrojnë të objektivat e Egnatias, tani, për që realist, objektivat, ku të ishe Egnatias, ku Gugash Magani në fund të këti sezonin, me qëfar vëndit të renditjes? Përjashtojmë vëndin e parë, ajo është pa dyshim, titullë kampion nuk diskutohet, dhe Kupa e Shqipërisë, por cilë të ishe një objektiv që ju të ishe Egnatias?
është akoma herët, unë jam sa modest për edhe me kam top, objektivi parë është që të qëndrojmë këtë një për të mirët, pastaj Oreksi vjen duke ngrënë, unë do ishe knaqur vetë personalisht, pa diskutim edhe presidenti që është njëri jashtëzakonisht shumë korrekt, bashkë me stafin e ti, pse jo, mos me qenë dhe në Europë, sepse ju e shikoni, vetëm për një vit është bërë një punë kolosale në Rogozhin, si me stadiumin, ashtu dhe me fushën e strevitjes, por edhe me infrastrukturën për gjithësi. Qëndroj pak tek Rogozhina dhe infrastruktura. Nga gjithë ambientet ndryshme ku ju keni luajtur dhe keni trajnuar, çfarë ka ndryshe aty në Rogozhin? Në fakt, janë njerëz që duan futbollin, nuk ka shumë turistinë dhe presion, janë qytetruar dhe kanë respekt për ne që drejtojmë. Kjo është diçka pozitive për një trajner, pra ndjehem mirë. Mm-hmm. Aq më shumë që edhe afërsia gjeografike e jone është dihet, pra jemi shumë afër njëri tjetrit, kështu që e njohim shumë njëri tjetrin. Investimet që janë bërë, le të themi, janë ato që kanë dhënë rezultatin tash, por investimet ndoshta mund të vijojnë deri në janar. Ju keni si trajner, keni piketuar në një lojtar, ka nevojë Ignatia për ndërhyrje tek tuk në një lojtar posaçëm apo është ende herë edhe për këtë pjesë? Jo, neve kemi vënë piketat sepse normalisht çdo skuadër do të ketë një organik pasur aq më shumë që kampionati është me 4 faza, janë 36 neshje në lojë, plus edhe kupën e Republikës, kështu që normalisht ne kemi vënë piketat, normalisht po flasim, jemi gjatë gjithë kohës me njerëzit që punojnë, pra që janë pjesë e stafit presidentit me lojtarë, për momentin nuk mund t'jap emra. Jo, pa emra, jo, jemi korrekt. Jo, nuk duhet të ndërtojmë askën. Po. Janë shumë të rëndësishëm për skuadrën, dhe unë mendoj që skuadra ka organikën e vetë për të shkuar më tej. Do doja dalë edhe tek ekipet e Zinxhir. Si po funksionon kjo gjë me Ignatian? Ka talente të reja në Rogozhin, sepse gjithë kyçi dhe e ardhmja e futbollit është ekipi Zinxhir, ku ndoshta duhet investuar më shumë, besoj bashkohemi bashkë të pikë, që gjithë klubet duhet investojnë tek të rinjtë. Në Rogozhin dhe tek Ignatia ka talentet në ekipet e moshave? Pa tjetër, ekipet e grup moshave në oksigeni i skuadrës parë, risia në Rogozhin është që është formuar ekipi i 21 vjeçarve dhe po konkuron dinjitos me një gjithë skuadrat e superiores, sepse gjithë skuadrat përgjithësi. Të 10 skuadrat kanë, po edhe Balçi, pra, janë 11 skuadra që kanë skuadra që përfaqësojnë 21 vjeçarët, dhe unë mendoj që kjo është një diçka shumë profesionale. Në të njëjtën kohë dhe grup moshat tjera janë me ardhën e presidentit, pra zotit Demrozi, janë gjithkohës në aktivitet, dhe kështu që mendoj që është diçka shumë e mirë për qytetin, por edhe për skuadrën. Duhet ndalim me që jemi edhe në prag të ndeshjeve të kombëtares, të bëjmë një analizë për këto dy ndeshje, cilat janë pritshmëritë tuaja si tifoz padyshim, por edhe si trajner. Çfarë prisni nga këto kombëtare në këto dy ndeshje, Anglinë dhe Andorën? Jemi me kombëtar. Jam i kënaqur me rezultatet e ekipit kombëtar, edhe pse edhe kolegët e mi kanë pas kritika për trajnerin e ekipit kombëtar. Unë mendoj që është duke bërë mirë punën e vet dhe duhet ta lejmë qetë që ta bëjë mirë punën e vet. E para, e dyta është që me Anglinë edhe një barazim do ishte rezultat shumë pozitiv, ndërsa me Andorën fitoria është detyrë shtëpie. Patyshim. Magani, kam dhe një pyetje si futbollist. Për Brojën, po kërkojmë shumë ndoshta nga ky djalë i ri dhe po i bëjmë shumë presion. Tani, si futbollist, sa presion mund të jetë ai dhe sa dëm mund t'i bëjmë ne ti talentit të ri që kemi? Është fat për ekipin tonë kombëtar një talent si Broja që shumë pak të djemë të ri të Shqipërisë futbollista ka pasur shansi që të luajë në elitën e futbollit evropian, pra ai luan në një kampionat jashtëzakonisht shumë të fortë. Pra është fat për ne e para, e dyta, Broja është djalë i ri dhe duhet kuptojmë edhe çike ato kapriçot e djemëve të ri, sepse adoleshenca e ne shqiptarëve në futboll mendoj që kalon mbas moshës 22-23 vjeç. Po. Kjo e kam mendimin se kam shumë eksperiencë duke drejtuar skuadrat.
Në të njëjtën kohë, mendoj që do të japim kohë atij djali, po edhe nga ana tjetër do të bëjmë edhe kritikat, sepse është një lojtar i jashtëzakonshëm, por do të luajë më shumë për skuadrën, pra do të iven si këshill, unë kam si këshill. Jo, jo vetëm për brojën, por kemi shumë të rinj që nuk duhet t'i ushtrojmë shumë presion, që mos të dështojnë në fund. Ka pasur plot raste ku ka qenë talente, por për shkak të gjithë presionit nuk kanë rezistuar dot. Po pra, jo, shiko, unë nuk e kuptoj dot futbollin pa presion, po të jetë presion. Të jetë presion pozitiv, sportiv, jo presion mediatik. Pra të jetë sportiv, mos jetë artificial, të jetë natyral. Do me onë si që ka futbolli, por mund të thejmë vetëm kaj, unë mendoj që mund të jetë i këshillë modeste, që t'i japim fanellën dhe t'i kërkojmë për gjësi më shumë. Pra dhe të kuptim që t'lujt më shumë për skuadrën, sepse e është lojtari jashtëzakonshëm. Pa dyshim. Nga Superliga, cilat janë emrat që sipas teje, ne po bisedojmë, mund të jenë pa dyshim në kombëtare, e meritojnë pa dyshim atë fanellë. Emra që nuk janë thirrur, nëse mund të veçojmë 3-4 prej tyre. Shiko, në kampionatin tonë ka disa çuna që mendoj që punojnë me pasion dhe janë profesionist. Por, që të jemi sinqert, kampionati jonë ka më pak. Ka më pak, si ta them, po ta krahasosh. Po, jam e di këtë. Me kampionatet që luajnë, pra. Ajo që është kryesore është që në ekipin kombëtar, dhe kjo është e qartë, në ekipin kombëtar duhet të sirren lojtarë që kanë minuta, pra mos jetë për skuadrat e veta edhe mos luajnë, që normalisht mendoj që ka qenë diçka e mirë nga trajneri i reja. Ndërsa për ekipin kombëtar, mendoj që të gjithë lojtarët që janë të 20 vjeçarët, ka disa lojtarë të mirë, por nuk mund t'ju them me emra, sepse normalisht kam konflikt interes. ka Egnatia nga Egnatia, okej. Ka lojtarë që mund të jenë në kombëtare, padyshim që po. Po diskutim që ka, po të them, do të ngjeli hapi të tjerë më mirë. Janë si gishtat e dorëve që nuk mund t'i veçosh. Edhe Magani, në fund fare një mesazh për gjithë ata skeptikët për Egnatin që ka qenë të shumtë në fillim të këtij sezoni, që e shohin tashmë Egnatin aty ku është. Një mesazh drejtuar atyre. Nuk kam ndonjë mesazh për skeptikët. Normalisht unë jam një egoist pozitiv, pra kam ambicie, dhe nisu nga kjo, puna jonë është që ne punojmë me skuadrën që të rrisim përveç motivimit, rrisim edhe mentalitetin e skuadrës, sepse me të vërtet jemi një skuadrë pa shumë historinë superiore, po jemi një skuadrë që kemi organikë shumë pasur, kemi djemë që ka tërë kampion, kemi një njëri që është jashtëzakonisht shumë korrekt, kur në futbolin shqiptar ka probleme me financat, dhe normalisht nuk ka asgjë tjetër, pra topin e kemi ne dhe të kaluem ne. Gugash Magani, shumë faleminderit dhe uroj shumë sukses ty edhe Egnatias në rrugtimin tuaj në Superligë. Faleminderit edhe një herë dhe mbrojmë të qetë. Faleminderit juve. Ishte Gugash Magani, trajneri i Egnatias, në këtë intervistë zhvilluar me një prej ekipeve. Egnatias është një ekip shumë simpatik dhe po tregohet si hirushja e këtij kampionati, ka arritur të mbledh pikë mjaftueshëm, ajsa ka bërë të habiten shumë personat që nuk e njohin mirë futbollin, por ka pasur shumë të tjerë, kolegë të nderuar dhe kolege të nderuar, të cilat kanë arritur ta identifikojnë Egnatian si një ekip që nuk do jetë surprizë, por do jetë përqendruar gjatë në Superligë. Shpresojmë të kemi ndeshje sërish të bukura. Gjithsesi, zona 0 mbyllet këtu për sot. Unë ju lë takim sërish nesër në orën 16:00. Deri atëherë, kalofshi bukur.